përshëndetje miq të emisionit Ju flet Prishtina. Pas shumë kohësh si vjet ne banorët e kryeqytetit u bëm me harë zonale. Është një dokument shumë i rëndësishëm për kryeqytetin. Dhe për këtë do të flasim në studio me drejtorin e planifikimit dhe zhvillimit zotin Genc Bashota. Gjatë këtyre minutave të këtij edicioni do të mësoni edhe për dy restorante të huaja që janë hapur në kryeqytet. Njëri amerikan e tjetëri është tajlandez. Kemi, realisht do të mësoni gjatë këtyre minutave edhe për problemet e shumta që kanë banorët e lagjës Sofalia. Ata ankohen për infrastrukturën, lokale dhe mungesën e investimeve nga komuna e Prishtinës dhe ujësjellësi rajonal Prishtina. Edhe kemi realizuar edhe një reportazh për një fshat të komunës së Prishtinës. Se çka do të përmbaj sot ky edicion, ju ftoj të ndiqni titujt kryesor. Deputet të kuvendit të Kosovës me 66 vota pro e një abstinim, votuan projekt ligjin për Prishtinën. Me këtë ligj, kryeqyteti do të ketë më shumë buxhet, spitalin e policin e vetë. Banorët e fshatit Siqev ankohen se kanë mungesë të madhe të investimeve nga komuna e Prishtinës. Nuk kanë transport e ndriçim publik të mjaftueshëm. Këtu banorët merren me bletari që po usjell fitime. Në kryeqytet janë hapur dy restorane me ushqim amerikan e tajlandez. Në njërin nga këto dy vende ku përgatitet e servohet ushqimi, edhe stafi janë nga Tajlanda. Komunës së Prishtinës, e cila do angazhon një staf ekspertësh nga fusha të ndryshme, do i duhet 18 muaj për të hartuar hartën zonale, në bazë të së cilit edhe do ndërtohet në kryeqytet. Fshati Siqevi i komunës së Prishtinës është një fshat shumë i bukur e piktoresk. Por aty ka pak banor e shumë të lashe infrastrukturore. Atje ka qenë kolegu im Halil Berisha dhe shohim kronikën. Këto bukuri natyrore janë vetëm 12 kilometra larg Prishtinës. Ato i kanë rënhise fshatit të vogël të Siqevës. Por jo shumë veta shijojnë hijeshin e Katundit për shkak të mundësive të vogla të transportit. Kjo po që është problem për të rinjët, po ashtu edhe në një aspekt tjetër. Ata duhet ta programojnë jetën si pas orarit të kombibuseve. Po probleme transport kemi shumë, sidomos natrit, rinia. Vjen ora 7, më ngjas niset këtë, tani nuk ka deri në ora 11:30, për me shku domethënë Prishtinë qytet. Tjetri është në ora 2, 4, edhe ma nuk ka transport. E ata që ende nuk e ndritur tamam për të shkuar në shkollë të mesme e fakultet, vijojnë mësimet në fshat. Problemi tyre është se janë pak. Klasa më së pak u nxënsa, i ka dikun 4 nxëns, i ka klasa e 9 tani, ndërsa tjerat i kanë nga 6-7. Si që i vash një fshat me pak shtëpi, por kjo nuk do të thotë se njerëzit i kanë nga këtu. Me gjithat të qenit pak në numër, i ka dhe sankcione tjera. 2007 do këta, që të dikun, e këmë qelë, e moj tha ka një 4 vjetë, nuk kish punë, s'kish logari edhe e më duhet me mbyllë. Pse s'kish punë, ka pak banorë këta qka? S'ka pak banorë, dikun 60 shpi janë këtu në Siqev, po dulin shqitore të mdhaja, shkëshin me kere gati për ditë në Prishtinë. Në ashtë ta gjojshin ma lirë, sigurisht madhen edhe bleshin që më duhet me mbyllë. Probleme i madhë si mungesa dyqaneve e transportit është diçka tjetër. Dere tash një 3-4 vjetë kemi pos me rrugë. Kër rruga u bon edhe knej, ndihon kjo qamullia knej, këtu ki thonë për ka në bardhosh i knej. Po tash kemi një me, ma shumë të shumë, kryesorë është kanalizimi. Kanalizimi është kryesorë, që kreti kemi në përre kanalizimet që kjo rekë për para kemi pi ujnë ta. Se ka orë pera dhe shefë, se ka u kjo ujnë kemi pi. Po tash, është mund me pi se këti kanë kanalizimet në të. Ata që kanë betur ose që janë këthyre pas një shpëngullje të gjatë, me gjithat merren me diçka.
Vebe Berisha që në vitet e 70-ta kishte dalë nga këtu tashtin e Siqev kultivon blet në mënyrë profesionale, prandaj në këtë frym edhe kujdeset për to. Jos, dikush nuk i përdor dorzat. Si une? Po si ti, ti e bletari vjetë e përshamull si përdora, une i ri i përdori. Laramania natyres ka bërë që nga 80 koshere bletë sakat, të fitoj mjallë cilësore. Gjitha këto përshamull, gjitha lojët e lulles. Tash sidomos, kitë muj, bagreni. Lulla e bagrenit, lulla e blinit, qërshia, bletë e merë. Tanë jenë livadhet, ka dhe kjo pjesa këto e kodrës. Këto Afrikim, dikun 30 hektar pish. O shumë veni i pasur, me gjitha. Edhe është bleta mjolta shumë e mirë. Një problem tjetër që ka fshati, ka ndikuar edhe të ky bletar. Hajnite her pasershme që ndodhen si pasojë mungesës së ndriçimit, i kanë kushtuar ati me vjedhje të bleteve dy herë. Votuar 66 për, një abstenim, kuvendi me ratoj ligje nr. 06-10-012 për kryeqytetin e Republikës së Kosovës, Prishtinën. Me 66 vota për, deputetet e kuvendit të Kosovës i hapën rrugë Prishtinës të bëhet me ligjin e vetë. E ky miratim ndodh pas 10 vitesh zvarritjeje. Megjithatë, anëse me vonesë, votimin e këtij ligji në kuvend e konsideron një lajm të rëndësishëm i pari i Prishtinës, Shpend Ahmeti. Sipas tij, ky ligj do i sjellë shumë të mira kryeqytetit. Por më me rëndësi është funksionet shtesë apo kompetenca shtesë cilat na jep. Për mua është ndoshta lajmi më i mirë, është buxheti shtesë për 6% grantit përgjithshëm, që do të thotë se dikun për 10% do të na rritet buxheti vitin e ardhshëm. Çfarë mundson të neve të ofrojmë më shumë shërbime, të kemi edhe më shumë projekte, investime kapitale. Me ligjin për kryeqytetin Prishtina do të ketë edhe policinë vet, derisa komuna do i propozojë dy emra për të zgjedhur drejtor policie i kryeqytetit. Kemi edhe kompetenca shtesë tjera që do të themelohet drejtoria e kryeqytetit në policinë e Kosovës, ku do të kemi edhe më shumë policë që do të merren me rregullin dhe rendin në kryeqytetin tonë. Do të kemi të drejtën të themelojmë ndërmarrje publike komunale veç me kuvendin komunal, pa pas nevojë që të shkojmë në procedura me qeverinë. Prishtina do të ketë edhe spitalin. Me që rast ne kemi fillu diskutimet me Ministrinë e Shëndetësisë, bashkarisht do të punojmë. Si vjetë kemi planifikuar që të bëhet një studim i fizibilitetit për cilat shërbime do të ofrohen nga ky spital. Dhe pastaj besoj që vitin e ardhshëm do të mund të flasim edhe për objektin dhe ku do të jetë ky spital. Është edhe dikush që u mundua të shtyjë përpara këtë ligj, e që fillimisht si propozim e bëri para shumë vitesh. Nga viti 2009 unë shkruj flas, pastaj në vitin 2013 kam prezentu një koncept dokument, e pastaj jam edhe njërin të shtytësit edhe në këtë qeveri që të miratohet kële, shu që jam i gëzum, kam qenë në kuvend, edhe pëse si jam deputet kam qenë në kuvend, vetëm me e një këtë moment, se është një moment i rëndësishëm, historik. Tahiri po thotë që me këtë ligj tashmë bëhen dy kryeqytete. Kryetari historik i kryeqytetit është Mitajor Haskuka, kryetari i Prishtinës është Shpend Ahmeti, për kundër kësaj jam shumë i lumtur që kjo ka ndodhur. Pas kalimit në kuvend, duhet nënshkrimi i presidentit brenda 8 ditësh, e më pas, brenda 15 ditëve të tjera, pritet të hyjë në fuqi ky ligj. Në kryeqytet janë hapur shumë restorane vendore e të huaja. Në mesin e të huajve tash së fundi është hapur një Amerikan dhe një Tajlandez. Kolegu im Halil Berisha ka qenë në këto dy restaurante dhe mund të mësoni që në këto dy vende ku përgatitet e servohet ushqimi punojnë punëtor nga Amerika dhe respektivisht nga Tajlanda. Shohim kronikën. Stili ambienti po se po, por edhe ushqimi e shërbimi janë sipas traditës e mënyrës amerikane. E vendi nuk është në New York e Texas, por midis Prishtine. Këtë e bën të mundur duke realizuar një ide të tyre në disa njerëz që erdhin në Kosovë nga qyteti më i populluar amerikan.
panikuar kur kom jetu në Amerikë, së bashku me disa kolegë të mi që kena punu në stanët matë mija e New York, që kem marrë këtë përvojë dhe këtë stil punës. Kryesisht në testanje mi kanë shumë shqiptarë edhe kem vendosë në une me disa shokë më këthynë Kosovë dhe me bërë një stil tjilë. Me gjithat, ushqimi është ajo që e bën më së tepërmi Amerikan këtë lokal. Para se të servohet, mishi që shërbehet këtu, futet në një kotim me temperaturë e ajrit të kontrolluar për disa ditë. E kur vije punat e përgatitja, i kushtohet të rëndësi çdo detaj në mënyrë që të ofrojë shije New Yorku. E marrim mishin e freskët dhe e vendosim në një box që e ruajmë për 28 ditëve deri në 35 ditë. Është restoran i parë në Kosovë i këtij stili. Them të stilit vërtet, se këtë punë nuk e bojmë me t'nime ose me t'pame prej YouTube-ës edhe programeve tjera sociale, po e bojmë me punën dhe provojnë që i kemi fitu New York. Edhe shërbimi, edhe menyja, edhe cilësia i përshtatës shumë New Yorkut, qytetit matë mirë në botë. Pipa thotë se ushqimi që ofronë restoranti i tij u prit mirë në Prishtinë, ndërsa bëhet i ditur se do të zgjerohet edhe në qytete tjera të Kosovës. Veçati amerikane, në kryeqytet ka ardhur edhe ushqimi i largët aziatik. Bashkë me të, edhe punëtor nga Tajlanda që përgatisin për kosovarët oferta interesante. Supat janë me mishpule, është tom jam supa që i ki pran, ka mishpule këpurdha edhe tom jam që është një sos tajlandes, pak i djekst. E kemi një keshu chicken, kjo e para që përshidhë këto, është e përbune prej perimeve të mundshme që fërguhën, edhe është mjaftë djekst dhe treta që shkon më shumë të është pana e në curry chicken, të më thonë me qumsht kokosi, perimet vërgune dhe mishi, në varësit që fore zjedhë konsumatori. Ferati thotë se ideja për këtë lokali e rëdhe i pasi provoj vetë ushqimin tajlandez. Më pas ra në kontakt me një menagjerin nga ky vend e cila për disa kohë punoi në kampin Bond Still. Në fillim, ajo ishte skeptike, por, kur pasi gjithçka i cim bar, u knaq. Ushqimi taj është shumë i shëndetshëm. Unë në Kosovë jam që nga viti 2006 e jam shumë e kënaqur pasi kosovarët janë njerëz shumë të mirë dhe e pëlqejnë ushqimin tajlandez. Karakteristikat e ushqimit tonë është se është shumë i djegst dhe në traditën tonë thuhet se kjo i jep energji trupit. Unë mendoj që do të qëndroj këtu edhe për shumë vite, pasi edhe më është bërë si shtëpi e dytë. E të jetosh gjatë në një vend që të bëhet si shtëpi e dytë është e pamundur të mos provosh ushqime lokale. I try, but more I like is burek. I almost eat every morning. Për shkak të domosdoshmërisë, qytetari nga Tajlanda tashmë është në gjendje që klientët të cilët e shijojnë menynë e saj, ti pres në gjuhën e tyre. Midita, Mir Brahma, and Min Min Jesse, Karop Shmir, and Sieni, Poyo Sieni. And yes, present date here. Yes. Komuna e Prishtinës i vjet u bë me hartë zonale, një dokument i planifikimit hapësinor, por që është shumë i rëndësishëm për qytetin e Prishtinës. Për këtë dokument, për hartën zonale, do na flasi drejtori i planifikimit strategjik dhe zhvillimit të qëndrueshëm, Zoti Genc Bashota. Zoti Bashota, mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm, dhe faleminderit për ftesën. Zoti Bashota, a mund të na tregoni konkretisht se çka është harta zonale dhe cila është rëndësia e tij? Harta zonale është dokumenti më i lartë i planifikimit hapësinor, i cili do të përpilohet. Për momentin e kemi planin zhvillimor komunal, planin zhvillimor urban dhe planet rregullative. Po ka edhe mos përputhje shpesh në mes të tyre. Kështu që edhe qytetarët din të jenë ka herë në të qëlloj në situatat e palakmushme për arsye se ka dallim mes koeficientave dhe destinimeve. Harta zonale do t'i mbi vendoset këtyre dokumenteve dhe do t'a bën një nivelizim të këtyre
Ana, të regon saktësisht ju lutem se çka precizon kjo hartë. Ndoshta e precizon hapësira gjelbruese, apo numrin e katëve të objekteve cilat do të ndërtohen në përlagje. Çka saktësisht se ka plane rregulluese, por me tregu drejt, nuk është se janë gjithçka në përputhje me ato plane rregulluese. Kemi lagjin Dodona, kemi lagjin tjera që është katrahur. Ka plane rregulluese, po ka vende edhe ku nuk ka plane rregulluese. Po ka lagje. Përgjithsi, harta zonale nuk është kurgjë më shumë se një plan detajues. Rregullues i ri, po do të dallimi i saj kashitjerave është që është për krejt qytetin. Nuk mundet të hartohet sipas ligjit në fuqi një dokument i cili është parcial, po harta zonale është plan rregullativ për krejt qytetin. Do të thotë i përcakton edhe këto që ju thatë gjelbrim, koeficient, destinim, po mbi të gjitha çka është me rëndësi, ndoshta kisha cek për qytetarët, që ne do të provojmë tash me hartë zonale të krijojmë një barabartësi në planifikim, për arsye se siç e dini deri tash kur janë bërë planet rregulluese, po thon të cilat ne kemi trashëgu, ka ndodhur që dikujt i ka rrahet janë parcelën e vet rrugë. Nuk e planifikuam. Kjo në lagjën më atë një koeficient. Kjo ka ndodhur shpesh në shumë vende në Prishtinë kur u përcaktu, do të thotë kur u përpilu plani rregullues, dikujt i ka rrahet rrugë, dikujt shkollë, dikujt qerdhe. Dikujt koeficienti ku e di unë i nal 3-4 apo etazhiteti 15. Ne do të provojmë tash me hartë zonale ta krijojmë një barabartësi. Çka do të thotë kjo për me u shpjeguar ndoshta qytetarëve se është më rëndësi. Nëse të karo rrugë, nuk do të thotë që do të mundesh me marru objekt aty ku është rruga. Po, atëherë ne do t'i japim koeficientin të cilin ai mundet me zhvendos edhe me ndërtu dikun tjetër. Po, ka ndodhur, po ju tregoj rastin në Prishtinë që një rrugë ka kushtuar 800 mijë ndërtimi ndërsa 8 milionë euro shpërndësimi. Me hartë zonale do të provojmë, do të thotë edhe ta ndërlidhim një barabartësi karshi shpërndarjes së këtyre çështjeve dhe në anën tjetër të hapim rrugë komunës për me shtru projekt rrugë edhe projekte infrastrukturore pa investime, me bartje të koeficientit. Nuk e di sa do të kenë rëzhime, po çka do ndodh me planet rregulluese që tashmë kanë kaluar, që kanë një sa do pak me uzbatu, ose ju e kemi lagjën Dodona, është lagja më aty ne, ka edhe lagje tjera të krye qytetit. Dodona është pak më e veçantë se është në qendër, mirë po në përgjithësi shumica e planeve rregulluese të cilat kanë kalu do të inkorporohen në hartën zonale, këtu që kanë kalu kohën e fundit dhe nëse nuk kanë probleme, do të inkorporohen. Po shumica prej tyre kanë probleme të cilat kanë kalu. Shoni, ne së pari jemi në fillim, të kisha thonë fillim fillimit të hartimit të dokumentit. Edhe këtu do të formohet një komitet drejtues për ekspertave të fushave të ndryshme, përfshi edhe urbanist, ekspertat planifikimit edhe gjitha fushave tjera, të cilët do të jenë nga jashtë, jo nga komuna, se ne do të kuazojmë ta quaj ashtu ata ekspertë do të inkuadrojmë në përpilimin e hartës zonale dhe pastaj një grup drejtues. Kur jepen orientimet afatgjate, më pastaj lëshohem se cilën lagje dhe do të bëjmë diskutime publike. Jonë edhe me ligje, jonë edhe në procedurë. Diskutimet publike janë shumë të nevojshme? Besoj që janë të nevojshme që të shohim për afër gjitha problemet. Cila është gjendja në teren? Krijon komisionet, të gjitha ato kërkesat e qytetarëve shqyrtohen dhe do të mundohem që të gjitha të zgjidhim. Nuk është punë e lehtë, është mjaft. Do marrë kohë, kjo marr parasysh që gjendja në teren është goxha e zorshme, po e besoj që në bazë të gjendjes në teren çfarë është do hartohet edhe harta zonale, kështu që më pastaj mos të kenë as të lashe e as mashtrime nga qytetarët apo nga ana e institucioneve. Absolutisht, është një projekt shumë serioz, do të merr kohë, po jo më shumë se 18 muaj, besoj që për 18 muaj do ta përfundojmë deri në momentin kur ato dokumente hudhim në kuvent për miratim. Me qëra së mundu prapë me pasë sugjerime, vrejtje, tjera, tjera. Jo, po e kemë të rëshëgun për gjithësi një situatë, ju e dinit gjithë, jo të mirë në Prishtinë, edhe me ndërtime pale, edhe me dokumentet planifikimit, nuk është bashkë e letë krejt kjo me u paketu me një farë mënyrë e shpejtë. Që qëfar do ndodhë me ato planet regulluese se ka lagje që nuk i kanë, dhe presin me shku në kuvend për me umiratu, ka të tjera që janë duke u hartu, qa do të pezullohen me që se juve e tha që... Po, do të pezullohen për arsye se ne kem pas të nëtim gjatë këtëre 3-4 viteve të fundit, disa për i tëne në përmes kuvendit me umiratu, se janë do të të kërkesa legjitime dhe të banorëve dhe janë dhe situata që nuk presin, mirë po ministria që të gjitha i ka këthujnë mbrapsit të palishme, me arsuetimin që duhet së pari të hartohet harta zonale. Besoj që tash në tarmen do të fokusohemi në hartën zonale e jo në hartimin e planeve regulative, sepse po na merë kohë dhe në fund po na i këthen ministria dhe prapë jem në pikën zero. Përmendim pak edhe planin zhvillimor urban 2000
2013-2023, nëse nuk gaboj. Është harta zonale mbi këtë plan, mbi planin zhvillimor që është hartuar dhe nuk e di, s'ka fillu me uzbatu, është pak parashin shumë ndryshime, si në lagjën kodra e trimave, në lagjën arbria, nuk përputhet me atë plan, janë parapar disa kurudha e në toksore, po nuk asë që ka fillu me o realizu, marë parasysh që shumë banor, kryetarët bashkive lokale jonë anku që aj është për një hapsirë, për një teritor si që është Slovenia, marë parasysh që ata kanë marë pa nga Slovenia, pa nga Franca, në realitet e s'mund bën Prishtin, marë parasysh që është shumë zorë. Ka, po, do të dika në fund të 2013-ës nësë jam sakt, ku vende e kam iratu planin zhvillimor urban, po. I cilë është dokumente ndë në fuqi, do të të dhe ka edhe leje edhe gjëra që i për në bazu në planin zhvillimor, detyria urbanizmit e. Po. Mirë po ka që pëthuni jo edhe të meta, mendoj që është dokument që u miratu diqyrë si në shpejtësi në fund të mandatit të kalu. Ka pas shumë pak nashur, shumë nga banorët kanë qenë shumë pak nashur. Edhe ka dhe të meta të tjera përveç të banorëve dhe të interesit publik, për shembull ka një tren që kalon mes Prishtinës edhe hin direkt në xhamin qendrore, do të thonë gabim teknik apo si ta quaj, nuk e di, po ka të tilla të cilat që të gjitha do t'i shohim edhe sigurisht do t'i korrigjojmë në hartën zonale, ndërsa sa i përket çështive tjera që janë në plan zhvillimor urban e janë të, domethënë, në rregull edhe me logjikën e planifikimit, do t'i inkorporojmë në hartë zonale, nuk do ta përjashtojmë. Do të thotë është një farë sintetizimi të gjitha planeve në hartën zonale. Nga ajo çfarë po shihet, do të keni shumë punë, po e besoj që stafi do jetë i mjaftueshëm për të përpiluar dhe për të hartuar. Besojmë, po si u thash, do të inkuadrojmë edhe ekspert nga jashtë, për arsye se nuk është diçka që mund ta bëjmë kështu brenda ditës ne me një ekip që e kemi në komunë. Drejtor, doja të përmendim nëse mund të na tregoni disa nga projektet të rëndësishme për investime kapitale që janë planifiku të nisin sa realizuar i si vjet, por edhe ndoshta edhe të hartohen, të planifikohen për të nisur që nga viti arshëm ose më tutje. Përveç UNAZ-s së brendshme, e cila pritet nis nëse nuk gaboj në 2019 ose tashti, cilat e tjera projekte madhore që komunës të Prishtinës do i duheshin shumë edhe besoj që i ka shumë nevojshme pas UNAZ-s e cila pritet ndoshta edhe të reduktoj trafikun shumë ngarkuar që është tashti në Prishtinë, ndoshta në gjitha rrugët kryesore të qytetit. Besa dhe ato alternative shpeshare dhe ato blokohen. UNAZ-a e qytetit është një për projekteve madhore që ju përmendet, është diqysh në harmoni me planin e mobilitetit, të cilin e kem hartu, është dokumenti më i madh strategjik. Plani mobilitetit, i mobilitetit, po, i cilin e qërshor. Dhe për këta. Okej, okay, atër më vonë ju e detaje, po UNAZ-a e qytetit është një për projekteve të mëdha, vlera 63 milion euro, po. Financimi për i bergjit, jem në negociata, kryeministri me kryetarin e komunës e kanë inicu në Londër këtë projekt, besoj që si vjet do të kryet finalizimi i financimit, edhe ndërtimi do të fillon vitin arshëm, një për projekteve madhore që e qujtët ju. Dy që i kësha përmen e i rëndësishëm me në rëzgjerimi i kapacitetit të termokosit. Jo vetëm i rjetit. Rjetit do të kryet si vjet një pjesë, vitin tjetër do të kryet i gjithë rjeti i planifikum për 90.000 banor. Do me thonë, për momentin 60.000 banor... 30.000 banor vitin e arshëm më shumë dhe janë, po. Do janë. Për momentin, me 140 megawatt energji termike që e marim për termokosit, nxehen 60.000 banor. Edhe me zgjerim 30.000. Mirë po, me 24 milion euro financim, mundet me u dyfyshu kapaciteti i kogjenerimit, që do të gjithë Prishtina me hy në nxemje. Do shta do të kemë pak gjasa, me qënë se ka shumë banor cilët banojnë në ndërtesa banjese kolektive, po. Në krye qytet, janë ato të qafa, janë ka që nuk janë me kogjenerim, ka të tjera që ka nevoj, është edhe një pjesë lagjës Ulpiana, përse që qytetarët... Sigurisht, po ju theme 24 milion që nuk është investim shumë i madhë, karshia asaj që ka përfitojmë, po shumë rëndësi se ju po e shihni që ky projekt i kogjenerimit ka qenë tepër i suksesshëm, qytetarët kanë nevojë për atë nxemje, është ekologjike, jo shumë e kushtueshme, edhe është shumë do të thotë çështjen e mbrojtjes së ambientit do ta rregullojshim me një hipotezë, thuhet ashtu, për arsye se si vjetë i patëm disa situata me ndotje tajrit, edhe po. Kogjenerime eliminon atë qështje, plus është e projekt një, kështë thonë një për projekteve ekonomikisht më të arsyshme, për arsysh edhe kursimi energjisë elektrike e bjen, drastikisht.
që aty janë 24 milion. Në takimet që kemi pasme... Edhe qytetarët vetë kurse i në besojnë dhe shtamë... Absolutisht, po edhe thëngjili i hiqet për përdorimit në për shtëpi, edhe kështu që kemi një situatë të re. Në takimet që i kemi pasme edhe me kryeministrin edhe tash që i kemi të regullta me dikasteret për katëse në qeveri, kemi kërku një bashkëpunim i cili mund t'ju them që tash është duke jetë mjaft mirë, në disa sektor ku ne sidomos nuk kemi buxhet për me i realizu këto projekte, çfarë tash parës Unaza, Termokosi, tjetër projekt është sala koncertale, grant komplet i Komisionit Evropian. Dhe dhe pyesja, është gjetur vendi ku do bëhet, apo është i shtëpia mallrave Gërmia, si gjithë e njohim, Nëse unë e pytëm, e nuk vendosi unë kuptohet, është ishtë të pia mandave, më nëjë që është lokacioni maj mirë. Mirë, po në ndërkone e kemë kryu një grupë punus, janë disa arhitekt edhe këtu të jashtëm dhe disa të brendshëm të komunës, janë të ishqyqu dhe disa opcionet e tjera dhe në fundut me pru vendimin, po me rëndësi është këtë vendim të bjetë sa ma shpejt, sepse këtë grant është me një farë mënyre në pritje. Dika janë ofër 14 milion euro grant të Komisionit Evropian për ndërtimin një sale koncertale multifunksionale. Mendoj që qendra qytetit është hapësina më e mirë për atë projekt. Ndoshta po bëhemi më në fund me sale koncertale se ka shumë vjet që janë darë mjetët, jo po vni si vjet, jo vitin tjetër, jo si vjet, ndoshta ata është vitin tjetër. Është parashiku një sale operës e baletit atje në Alte Fakultetit Teknikë, edhe aty ndodhë disa mjetë për fizibilitet. Aty ka prekosa tash. Tash nuk e di, s'ku. Ato po këndodhë disa të fillon me ndërtu. Po menoj që para se me hynë në një projekt tili cili ka qeni Ministrisë e jo i joni. Ministrisë Kulturës. Ministrisë Kulturës, operës e baletit. Atër, menoj që ma prioritet është një sal koncertale. Nuk po thomë mësë me e bo atë të operës e baletit. Po është ma pak e kushtushme edhe është ma funksionale për artist. Është edhe të më falni masi e pëtët për projekte tjera. Është interesant edhe kjo qështja, përmëdoj më rëndësirë, qështja e Palatit Rinisi, cili tash i kalon komunës, edhe aty kemë premtime për një grant për renovimin e palatit. Nga kush premtime, Donatë? Nga Komisioni Evropian. Nga Komisioni Evropian. Për ndërtimin e rehabilitimin e ati objekti ekzistusit, cili ka vite nuk... Janë, është sala e madhe që ka nevoj, ajo që është djegur, ka nevoj... Gjitha ka nevoj atë. Shumë, aty duen goxha miliona euro, po e besoj që... E vërtet është, po, që mëti Komisioni Evropian ka premtu një grant për renovimin e palatit, mirë po ka qenë qështja titularit pronës definohet. Ajo ka qenë e AKP-s, ne si komunë nuk e mund... Ska mundur asë kusht të investojnë në të. Tash me definim të kësaj qështje, dika javën tjetër është një takim punus me AKP-në dhe qeverin për bartjen e palatit masë e vendimi u pru, besoj që shumë shpejt që e letë rruga për renovimin e këti objekti me rëndësin që andër Prishtinës. Këtë marë i konu, këtë besoj që këtë vit do shta do kimi ndo një zyrtarizim? Ta shohim, nuk e besoj që merë kohë shumë, besoj që shpejt i nisim procedurat, po ta shohim nuk muj me dhonë a i farë datët sakë për këtë. Një javën e kaluar për mes një konferenci për shtyp, ju dhe Zotë Ahmeti shpalosët detajet projektit për ndërtimin e një parkingu në toksor tek fakulteti filologjik. Po. A du të betonizohet, qka du të këtë, janë 500 vend parkingë që janë përmend, është adhe më shumë do këtë, qka ka në të? Si do të duket këtë projekt? Po ne i kemë pasë dika në nëntorë të 2016, i kemë shpalos 5 projekte investive me partneritet publiko-privat, nëse ju kujtohet, po, konferinësa, po. Edhe atër, pse kemë bë këtë arsyja është se bugjeti i Prishtinës nuk është i madhë, 72 milion euro, i cilave... Shumica modra shërbime, janë pak për investime... Sak pak për investime. Kapitale. Atëherë, po bëjmë diçka me partneritet publiko-privat, do të kemë interes publik për një projekt, nuk kemë mënyrë për me financu, hynë kapitali privat e financuane dhe si pas ligjit të PPP-s, mas një periudhë dhe x vjeqare, ja këthen komunës në ndërko a e realizon një fitim. Që kjo është logika. Falni. Mirë po, qka ka ndodhë atër, në fillim të 2017-ës ne fillum realizimin e këti projektit, faktikisht procedurave, i hapëm procedurat, për sqarim të opinionit është mirë me e ditë që ligji i partneritetit publiko-privat e obligon operatorin, përmënoj institucionin kontraktus këtë rast komunën e Prishtinës, me kalu në nivel ndërministror aprovimi. Dhe të thotë, ne kemë prit vëtë muj në qeverisjen e kalume në mos aprovim të këti
projekti, nuk isha himu së tërzgjat, po ka qenë një blokad jo logike, jo ligjore, jo morale, etjera, etjera, dhe tash ajo na ka bloku edhe projekte tjera që i kem pas partneritet, që nuk e mujt me vazhdu. Në ndërkohë, kjo qeverisje tash e aprovoj projekte në fjallë, edhe me faktin që e aprovun, edhe në dritën jeshile që ne me fillu procedurat. Javën e kalume ne e mbajtëm një takim informues, një mini konferencë me investitorët potencialisht të interesuar për këtë projekt dhe i spjegum procedurat të cilat do të balafaqohen në vijim e menoj që shumë shpejt për 10 ditë do të filloj me kërkesën për kvalifikim, është hapi parë ku hynë kompanit me u kvalifiku për me tenderu për projektin në fjallë. A do të ketë betonizim? Absolutisht jo. Dhe të të siguroj gjithë qytetarët, jo, për arsysë se edhe me plan regulative, edhe me gjithë ato dokumente që i kemë parashtru, aty do të ndërtohen, ne kemi thonë, minimum 500 vend parkingje në dy etazha, në dy nivele. Masë janë dy, realisht në bazë të fizibilitetit që e kemë bëhë të brendshëm me kompaninë Deloitte, aty realisht mujnë me dalë dika 900 dhere 1000 vend parkingje në dy nivele për fundi. Nalë do të kthehet në Gjelbrim. Park. Do të tash është një park ekzistues, do të bëhet një, besoj një 5 herë maj mirë, për arsysë se do të detyrojmë këtë operatorin privat që ta ketë projektin i cili e funksionalizën atë hapsi nalë publike. Unë adit edhe në atë takimin informius, ju thash që keni kujdes shumë si e trajtoni ka aspekti arkitektonik këtë hapsirën për Sipri, dhe të do të kthehet, pika 0 është kusht, nuk guxojnë kur gjo ma shumë me bo, po me mujtë pak mi apë shpirët ati vendi edhe natën e me qeni park, jo vetëm për studenta, po për gjithë qytetarët, me interes publik, ndoshta me organizu në e koncert bramjeve, me qeni frekventum, për asysë edhe rruga Gjergj Bush do të mbyllet. Do të mbyllet, në atë pjesë ku do të mbyllet rruga Gjergj Bush, do bëhet park. Edhe në atë pjesë do zgjerohet parku. Do të inkuadrohet, tash mbyllja rrugës Gjergj Bush në fund qershorit kuptohet për planit mobilitetit që është të e bo një kompani e huj. Mirë po, para prakisht është me rëndësi, thuhet se aty njëtë do të jetë një hapësirë komerciale, po e vogël, se ka pas pak diskutime. Do të është një disnivel në fund të parcelës të Radio Prishtina, është një disnivel, aty do të lejo, do të pa e kalu pikën zero në disnivel, dika në do shtë 10-12 ka 50 metra katrorë, a që është aja pjesa komerciale, që është karshi rrugës Gjergj Bush, që nuk është as 2% e nivellit të krejt projektit hapsin komerciale. Na fol pak lutëm për planin e mobilitetit të përmende në disa herë. Qëfar për përshrijet në të? Është dokument te për i rëndësishëm për arsy se planin mobilitetit të përcakton livis shmërin e autobusve, veturave, ciklistve, këmsorve. Dhe të të ne nuk kem pas plan të mobilitetit si qytet, ju e dini qëfar vërshimi i makinave është nga jashtë në Prishtinë gjithë ditës. 100.000 makina në ditë hynë në teritorin e qytetit Prishtinë. Kuptova një ditë rasisht për i takimeve ministri, do më thonë 197.000 banorë jemë e 130.000 makina futën gjithë ditës, plus këto të qytetarëve tonë. Ekzistu se të gati... Plus objektet, mos tem paleje që ndërtu 400.000 objekte paleje për i mas luftës e tash, do të pa planifikim, të njëtë atë rrugë pëthuaj se i kemi, do të ne duhet të bëjmë zgjidhje, në basë kësaj që ka e kemë ekzistu se situatë në teren. Zgjidhja është, kur e ke marë kredin për autobus të Berzhit, 51 autobus, atër Berzhje ka financu edhe projektin e planit mobilitetit, të cilin është një kompani e huj, Mott McDonald, është një për kompanive matë forta në botë, dika në fund të qërshorënit... Do filloj punën në teren? Në fund qërshorit kreohet ai dokument, nënshkruhet, do të miratohet si plani mobilitetit, me që rast. Diso rrugë kanë mu bo një ansore, diso kanë mu ndru destinimi. Ndo shta hynë atë pjesë dhe rruga marën feza se qytetarët dëshirojnë atë shumë e kanë dhe vojshme. Nuk e di tash saksisht, ka me pas stazat veçanta për bicikleta, rent e bike, staz për do të... Shpesim që do kemi edhe hapsira. Për këmsor, kanë me qenë edhe pësa për informatën e ju i një 5 vend parkingje në hyrje të Prishtinës, ku ata që vinë kanë me mujtë me parku veturën edhe me leviz me... Në se cilis anë që qytetit kanë me mujtë me parku veturën aty dhe me leviz me trafik urban, për arsy se parkingu do të shtrajtohet shumë në zonën ne. Kjo është pjesë e konceptit të mobilitetit që ngërthen edhe Prishtina Parking kompanin, edhe kështu që mund t'ju themë, do të tëtë kërë ajë dokument miratohet, atër implementimi ti
nuk është që do të bëhet brenda ditës, por asnjë se ka investime. Ka disa vite, por shkon hap pas hapi. Ajo që është me rëndësi që duhet thuhet është se plani i mobilitetit të favorizon trafikun urban, faktikisht transportin publik. Po. Bicikletat edhe këmbësorët e së fundi e së fundi makinat. Do të thotë konceptin që ne kemi përzgjedh është pak a shumë me ju vështirësu makinave lëvizjen, sidomos në zonën qendër, po qysh është përndryshe edhe në gjitha qytetet e mëdha evropiane. Nuk mundeni bashkë në qendër se cili qytet me lëvizje me makinë. Me 50 cent të nditën. E aq më pak me e parku veturën në qendër pa paguar asgjë. Po, ka raste edhe kur drejtori sa për sqarim nëse më lejohet veç kjo, para dy ditë u ktheva nga Çipria me kryetarin në takim ke rreth planit mobilitetit të gjitha vendeve të Evropës dhe të Evropës Jugbindore. Ishte në konferencë me çrast të kuptova që Prishtina është e para në Ballkanin Perëndimor që e ka planin mobilitet. Nuk e kishte as Tirana, as Podgorica, as Beogradi, Sarajeva, kështu që këtu e kemë bënë një lëvizje e cila besoj se shpejt do të shihet. Drejtor, shumë faleminderit që gjetët kohë sot të ishit me ne në studio. Besoj që qytetarët janë gëzuar se ke dhënë disa lajme, po të shpresojmë shumë që do të arrijmë deri në fund të realizohen mos na dalin të lashe rrugës siç deri tash ka ndalë shumë. Faleminderit edhe juve për ftesën. Faleminderit. Tani mi të dashur, do të shihni intervistën time të realizuar me një futbollist të klubit të futbollit Prishtina. Shohim se çfarë na ka treguar ai. Tribunat e stadiumit Prishtinës dhe po shihen që ulset janë bardh e kaltër, ngjyra që simbolizojnë klubin Prishtina. Për këtë klub do na flasi ish lojtari klubit Prishtina, klubit futbollistik Prishtina, trajneri, edhe besoj që ka dhënë edhe shumë kontribute të tjera. Me mua këtu pranë është zoti Afrim Tovrlani. Zoti Tovrlani, mirë se erdhe dhe na thuaj cila është ndjenja që juve ju përshkon sa herë që vini në stadiumin e Prishtinës, ku edhe keni luajtur, keni qenë edhe ti si trajner. Mirë se ju gjeta. Sa për ndjenjen, nuk po flas, sepse nuk mundet mu përshkru, sepse kur kom fillu me orën këtë stadion, do më thonë ka qenë viti 1979, që shumica prej juve, gazetarve, kameramanve, zdi, a keni qenë edhe të lindën. Unë për viti ju. Do më thonë, si fëmi i vogël, jëm rrit në qitë stadion, si futbolist, ma ne e kom vazhdu dhe si trener, mirë po se për këtë ndjenja, nëse ka dikush për juve, mu i me shku edhe mu këthy me sy më shelë prej qitë stadioni, të shpje e në rrugën nga Zmenzojmi, edhe ato në dy rrugë, njënën ka rektorati, edhe tjetërën ka shtëpje e malnav e vjetrë. Do me thonë, qaq kom qenë i lidhën, ose qaq që kom kalu kohën e jetës tem në qitë stadion edhe në qatë rrugë të Prishtinës. Jemi në ofër ulseve të tribunave të stadionit Prishtinës, cilat janë renovuar tashti dhe si po duken. Ma në fondu renovue, ende, realisht ende janë duke u bërë punimet, shpresojmë që nuk do të zgjasim pafundësisht. Bukur po duken, do me thonë qështu është marrë vendimi dhe ka qenë projekti, mirë po, preferenca e më ka qenë që kjo stadium më rëzu, mos më renovu heq, dhe më marru stadium i ri prej dzernës. Dhe më thonë, unë mendoj që ajo fjala e urtë popullore, një nukë se plakë, së më shumë e botë rejë. Me zotin të vërlani, ta shtë ullëm në njërën nga ulset, e tribunave këto, po zotit Tovrlani do doja të pyesja nëse mund të na përshkruani ndeshjen e parë që e keni zhvilluar si futbollist e klubit Prishtina. Po, ndeshja e parë kënë e thash më herët, vitin 1979 si fëmi, në pionerë të Prishtinës. Do me thonë, jun kënë shumë i ri 11 vjeqë, kur kënë fillu, kuptohet që gjdo i rinë atë kohë ka pas shumë dëshirë, shumë pasion për me qenë futbolisti Prishtinës.
duke fillu nga shkollat ku kemi qenë nga lagjet, kemi konkuru, dhe me thonë, sparin në për lagje, pastaj në për shkolla, pastaj, kur ka qenë data e regjistrimit, kemi orë në klubin e Prishtines për më regjistru. Pezon nga një numër shumë i madhe i fëmijëve, janë regjistru shumë pak. Nuk është si kur sot tash janë qelë të shkollat private dhe çdo kush mundet me shku me lu futbol, atëherë ka qenë privilegj me qenë futbolisti Prishtines. Nuk është se kemi pas kushte, nështë edhe për kraje familjare, sikur tash që kanë fëmija dhe të rritë, do më thonë kanë ndryshu kohënat, mirë po ndeshja e parë, edhe ndeshja e fundit, janë diçka që nuk harron në jetën edhe karjerën e një futbolisti. Kur ka qenë ndeshja e fundit? E fundit ka qenë vitin 2003, kur kom vendosë mu largu nga futboli aktiv si futbolist, dhe ju kom përkushtu zejës trajnerit. Mirë po prej 79 dhe 2003 do me thonë është një periud shumë e gjatë. Në bani me në sandeshe e keni shbihu me klubin e Prishtines? Me klubin e Prishtines jëmë rekorder i gjitha kohënav, saj përket zhvillimit deshjeve. Zotit të Vërlani, a mund të na përshkruani klubin Prishtin nga koha kër juve keni qenë futbolist e deri tashti? A, një refresh i memorjes. Qka e ka përcjell klubin Prishtin? Ndahet në periudha, dhe me thonë, deri në vitin 83, kër jemi inkuadru, ka qenë ambicje madhe e klubit, e futbolistve, kryesis, e popullit Kosovës, me qenë pjesë e Ligës Sport Jugoslavis. Dhe me thonë vitin 83 dheri 88 kemi qenë në ligën matë fort. Prishtina njënë ndër ligat, 4-5 ligat matë forta që ka në gjistu në Evropë, sepse Jugoslavia një shtetë me 22 milion ka pas sportin nivel shumë të naltë, si dhe mos futbolin. Edhe Prishtina ka bu pjesë aty, mirë po në vitin 88 kemi ra nga Liga e parë e ishë Jugoslavis, më shumë për shkaqe politike. Pas të 88-ës kemi luë dhe 3 vite ligën e dytë të ishë Jugoslavis dhe vitin 91 kemi vendosë më shkëput edhe me formu ligën e panvarët futbolit Kosovës. Nuk ka qenë lehtë, kanë qenë periudat vështira, sepse në këtë stadium ka ndohë që pas ndeshjeve policia dhe mirra futbolist e Prishtines, pas taj pas përmvarsimit me lëshu një objektil, një pjant t'il edhe me dalë me lu në Livadhe, nuk ka qenë lehtë, sepse në ato Livadhe, do me thonë, ke vendosë mu ljargu për diçkafit që ka e pagu. Me fillu diqka nga fillim, po mirë që u këthym në vendet tona, në shtëpin tonë, edhe pse e qëtëm të shkatrume, plashkitun, nga ta që kanë qenë deri në përfundim të luftës, pra filloj diqka tjetër, filloj një ambicje tjetër, filloj një dëshirë tjetër. Dhe më thonë, shumë herë në kara, më njës frejt zeros, ndo një herë edhe përfundit zeros. Mirë po dëshira, vullneti, Pipo i ka gjitha, i ka mujt gjitha. Klubi Prishtinës është klubi maj malë në Kosovë, maj trofeshmi, dhe më tonë me historinë matë gjatën. Edhe gjithmonë ka qenë edhe ndërë, edhe privilegj, edhe për futbolist, edhe për trajner, po edhe për kryesit e klubit që ka në vëdheqë. Unë besoj që edhe sot duhet tjetë që është tjetë privilegj i atyre që jenë sot për sot në Prishtinë. Mirë po, nga njëherë, do me thonë, në këto periuda ka pas edhe individ caktum, po flastash edhe para luftës, edhe para periudës në dhe një kur jemi pamarësu, edhe në kryesit klubeve, edhe trajner, po edhe futbolist që nuk i ka ndasht Prishtinën, nështëta kanë qenë matje për destruktiv, si sa që kanë kontribu për rezultatet mirat Prishtinës. Edhe sot, nuk e di, edhe pse tash ka një statu tjetër klubi, nuk është nësi që kemi qenë dikur, është klub privat, mirë po duhet të dinë gjithë që Prishtina është sinonim i sportit në Kosovë, dhe me thonë një shtetit vogël, mirë po që
dikur edhe politika është shprej brenda këti stadiumi. Dhe me thonë, ambicjet e Kosovarve në shumë deshje, kur ka qenë ka 35.000, ka 30.000 vetë. Ky stadium, sepse nuk ka pas karrika, edhe vend një karrikës ka nejtë ka 2 vetë, ka nejtë 1.000.000 veç me për cilë Prishtinën, mirë po ka qenë edhe luftë ideologjike e Kosovarve, dhe me thonë, ndaj pushtuzve, ndaj atyre që është shfrytzu shumë herë. A do të kthena, as do të kthena, kjo është një pikpytje që nuk më varët nga unë. Nuk jëmë që pa tjetër të kthena, do me thonë e këqyri anën profesionale. Prishtina i ka strukturat e veta cilat mendojnë. E sa mendojnë, po shihën 5 vitet e fundit, do me thonë edhe më tuti nuk kanë titull, po shpesojmë që këtë vetë ndeshin e fundit kanë fuqi t'ja arrinë. Do me thonë, du me nda senet. Historia ime me klubin e Prishtinës, si dashni ndaj qytetit, klubit edhe ana profesionale. Do me thonë, këto dy gjona nuk du mi përzi. Të nderuar me shtë emisionit ju flet Prishtina, ju falim deri që gjetët ko dhe të ashin e emisionin ton. Por nëse nuk arritë të ashin nga filimi, ju mund të gjeni në portalin ton klankosova.tv, në rjetin social Facebook, po ashtu edhe në YouTube. Miru takoshim deri në javën e ardhshme me kronika tjera. Miru pafshim.